Gara ka marrë pjesë në bitë 30 gara, pa frikë, gjatë gjithë periudës që kam qenë tu. Në mendjem ka ngelur gara e parë, që kemi pasur 10 km, gara me pengesa, ku dola dhe I treti. Fakti që dola I treti ishte se po vrapoja në drejtim gabuar për rreth 300 metra dhe më thanë që duhet kthehesh edhe të vazhdosh prapë. Do më thanë që aty pasaj... Por më thanë ndëshkova vetëm. Ndëshkova vetëm, por eksperiencë shumë e bukur dhe ndjesia më e bukur është kur thrasin në emrin dhe delin podium. Këtë periudhë isha akoma duke punuar te resorti dhe edhe atje do më thanë ndjesi shumë e mirë, gjithë duke uruar edhe mbështetur paka shumë këtë që bëj. Aty mora shtytjen dhe që fillova garat gjitha duke marrë pjesë si garat crossfit, garat calisthenics që kanë lidhe me peshën trupore. Një nga garat në Abu Dhabi që isha I vetmi që përfundova garën në kohë, ndërkohë që ishim 10 vetë në të njëtën kohë duke garuar. Një nga garat tjetër ishte në një dyqan që usta po inaugurua, bën garën për hekur tek, sa më shumë hekur tek bësh për kohën një minut, aty arrita të bëj 60 hekur tek për një minut, ndërkohë që pa ditu kisha thyrë edhe rekordin Guinness. Dhe to janë gara që ngelin menjen tonë dhe t'japin kurajo për me vazhduar sa më lartë. Çmimi Guinness më shumë është për sfidat si mendore, ashtu dhe fizike, dhe është një sfidë që unë kam nisur që me datë 13 dhjetor 2020-ën, edhe po bëj në Shqip ne I themi pompa me kërcim, ose në anglisht dhe më thënë është burpees, edhe gjdo ditë duke e rritur nga një për sëritje, dhe me datë 13 dhjetor 2021 unë baroj një vit pa ndalim sfidës, dhe unë ku gjdo ditë dhe nuk e asin ditë pushim. Nëse Zoti do, dhe nuk dëmtohem gjatë gjithë kësaj periudhe, në janar, dhe më thënë, nga mesi janarit do aplikoj për çmimin Guinness që është 24 orë pa ndalim burpees.